Po ta shikoni edhe në diplomaci dhe në atë që është publikuar, nuk është se Berisha dhe në takimet me Klindo dhe me tjerët, nuk ka qenë një mbështetës i flakë që për Kosovën si shteti pavarur. Se e ka thënë që në kryet herë, se ka thënë NATO, ka thënë Kosova, unë e kam dëgjuj që në 1989-1990 në zërë Amerikës, NATO, Kosova, edhe në programe kanë pas... Unë nga to që e ka bërë me takimin dhe presidentin Clinton... Nuk flas për atë që kam dëgjuj unë Berishën publikisht. Okej, po mos harrojmë që Berisha në... dhe nuk duat merë me skaluarën, por kur ndodhi eksodi i madh, nuk për një kompromis kombëtar, që do të ndalim luftën politike, po godisë për ditë nga zetë, po vidën dhimat, po kështë përdojnë Kosovarën. Aty është motive, pastaj, është pjesë e motive. Tani përgjësia lideri, ku ndodhë një krizë kombëtare, është afroj solidaritet. Edhe kjo është e vërtet. Do në lijen gjëra... Po që nuk du të bërë. Qërqili ka një shprejë të mënqur që nuk me të shkuarën se unë bastë të artë. Oke, e artë mjanë fakt është e tashmë mjanë.